ndryshim bajmënd historitë të shqiptarëve që zbarkuan në Itali në fillim të viteve 1991, madje edhe më herët 1990. Shumë vet kujtojnë anijet e mbushura plot, sidomos anijen Vlora që sillin shumë shqiptarë, të cilët gjetën Itali atë që konsideroi vendi i premtuar. Por 34 vjet mbasi shqiptarët janë vendosur në zonat italiane, mbasi kanë pasur një sukses të jashtëzakonshëm në biznes, në sipërmarrje nga më të ndryshmet. 38.000 sipërmarrje shqiptare janë vendosur në Itali sipas ambasadës italiane në Tiranë. Shqiptarët po tentojnë për herë të parë të bëhen dhe pjesë e politikës. Në një farë kuptimi, edhe pse ka pasur aty këtu disa tentativa për të përfshirë në administratën italiane ose në nivele më të larta, shqiptarët nuk kanë qenë në politik aq suksesshëm sa kanë qenë në biznes. Por përse shqiptarët kanë nevojë që të kenë përfaqësuesit e tyre në strukturat lokale italiane por dhe ato europiane. E para, në radhë parë për të mbrojtur drejtat e tyre, e dyta për të pasur një mundësi përfaqësimi në të njëjtin nivel me suksesin që ato kanë arritur në fushat e tjera të jetës. Dhe nga ana tjetër, është një avantazh i jashtëzakonshëm për Shqipërinë, për Kosovën, për shqiptarët e Maqedonisë, shqiptarët e Malitzit dhe ata të Luginës, një prezencë shqiptare. Muharrem Saliu është njëri prej kandidatëve të zgjedhjeve europiane të 8 qershorit, i cili përfaqëson 4 regione të veriut të Italisë dhe tenton të bëhet shqiptari i parë i ardhur drejt për drejt nga Shqipëria që do të jetë përfaqësues në Parlamentin Evropian. Historia e tij është e jashtëzakonshme, është histori që nis në Kosovë, vijon në Zvicër, kthehet në Itali dhe në vende të tjera të ndryshme të botës. Ka një histori të pasur sidomos në pjesën e menaxhimit të hotelerisë dhe të restoranteve, por ka dhe një histori të gjatë, 15 vjeçare, të angazhimit politik. Muharrem Saliu ka një rrëfim të tij në cilin do ecim përmes historisë tij personale, përmes angazhimit politik, si dhe asaj që ai premton në zgjedhjet italiane. Në Venecia, ndoshta në qytetin më të dëndur të Europës për momentin, Saliu po mundohet të rrejë, sikur se thash dhe njëherë, në një rrëfim të tin dhe një tentativë, nëse s'doja ta quaj aventurë, për të bërë i pari shqiptar i ardhur nga Shqipëria, pra nga troja shqiptare, që ulet në Parlamentin Evropian mbas Kokalarit, që ka qenë disa vjet më parë nga Suedia, por që vinte drejt për drejtë për saj. Morem, si e? Si kalon? Si ka qenë? Mirë faleminderit. Sa shumë turist, çu është gjithmonë? Po sigurisht se kështu është. Tu je. Ka qenë edhe ditën e parë kur ke zbritur në Venecia? Kjo ishte ajo që më impresionoi, që atëherë dhe vazhdon ta mbaj këtë ritëm impresionues. Sa vjeç ishe kur erdhe? Isha 92-ën, do me thonë, jam vendosur këtu, kam qenë pak më rinja. 92-ën je vendosur këtu? Këtu në Veneci, po. Edhe unë për herë të parë kam ardhur 92-shin këtu, kisha 7 dollar me vete. Në atë kohë bën 12.000 lireta. Kanë qenë shumë pak për Venedikun ato 7 dollar. Po si shpenzova unë, së ngra asgjë, vetëm erdha rrotull pash rrugicat dhe këto. Po si u vendosën në Venecia? Në Venecia erdha nga Torino pasi kisha bërë një eksperiencë në fushën e turizmit dhe statistikat, numrat e rezultonin se kjo do ishte vendi më me perspektivë në lëmin cilën e kisha studiuar. Në hoteleri turizm, a? Në ekonomi dhe turizm, po. Po si u lidhe me ekonomi turizm? Ju jeni nga Lugina, po? Unë jam nga Medvegja, që sot quhet Lugina e Preshevës. Jam i lindur në 1968-ën. Kam mbaruar shkollën e mësuesis atje dhe shkollën normale, pedagogjike në Prishtinë, po, dhe shkova me gëzim për të punuar në fshat. Do shkoj mësues në fshat. Po, ai ishte synimi im, po. Po, edhe. Dhe atë më mohu. Jo, ai ishte një mision i jashtëzakonshëm, domethënë të bësh mësuesin. Un akoma vazhdoj ta dua atë mision, ndoshta edhe atë profesion, ndoshta edhe për faktin që s'arrita kur ta ushtroj. Po pse se ushtrova? Por për fakt, ato më thanë se nuk jam i nuk është e mundur për faktin se jam indoktrinuar me separatizëm dhe terrorizëm në Kosovë. Po sa vjeç ishe ti? Po isha 18 vjeç, sa isha. Po si ishe bërë ti? Ti pyesim ata pra. Ti pyesim ata. Kisha angazhim politik, domethënë në grupe? Jo, por ato mendonin se gjithë posa e kishim lindur ishim të angazhuar kundër, domethënë ato që kanë që s'mund të bësh mësues. Po, s'mund të bëhem mësues. Edhe çfarë bëre pastaj? Thash po, shkolla ka ngel hapur atje, çfarë të bëhet, se jam i vetmi që mbarova unë shkollën. Po. Dhe nëse nuk ndryshoj gjëma jo, u largova, babain e kisha punëtonte në Zvicër përkohësisht dhe shkova tek babai në Zvicër. Dhe ai më tha, shiko, tha, me këtë shkollën e mësuesis, tha, nuk shoh se do ju duhet shumë zvicrande. Është mirë të mendosh për jetën tonë, çfarë do bësh? Edhe duke menduar çfarë bëra, shkova dhe gjeta punën më të lehtë ishte me punuar këto punë që bëjmë sot për Zvicër. Po flas me që zhvendosen në Zvicër. Po, kalova në Zvicër te babai. Imagjinoni çfarë histori interesante të nisesh për të bërë mësues në Kosovë, natyrisht një prej misioneve më fisnike, sidomos në atë kohë kur gjuha shqipe kishte shumë probleme dhe kthehesh dhe bësh një për sipërmarrësve më të suksesshëm shqiptar dhe më gjerë në zonën e veriut të Italisë. Dhe shkove në Zvicër te babai. Te babai nga aty fillova të punoj në një restoran dhe u drejtova tek shkolla e hotelerisë, sepse ishte hierarhia si kur çdo profesion, do me thonë, dhe gjithçka më vorej nga drejtori,
i cili thonin se kam barua shkollën e hotelleris dhe bëra kurioz. Pra nga drejtori i restorantit po, ti në nxiti, u lidhe me shkollën e hotelleri turizëm. Në pi, që Zvicra pati ka, po, i ka më të mirat e botës. Po, vazhdo në maj primatin për këte, shkon është e vërteta. Ku është kjo sekret e zvicranëve, mu morëm? Disiplina. Disiplina? Po, disiplina. Kjo të bëtë, që është e qudiqme, Zvicra nuk mund të ashtë, natyrisht, është vend turistik, po që të ketë gjithë të sukses të jashtëzakonshëm që ka. Po pastaj... Pastaj e vetëm një gjë e mirë që trashigova ishte se diploma e shkollës akoma ishte Jugoslavi dhe njihej në Zvicër, dhe një pjesë të... E për shkollën e mesme e vlerësove në... E vlerësova, thuj se bi gjysmën e vlerësova atje, dhe bëra pjesën tjetër duke punuar. Pra dhe punoja dhe bëja, qëfar punë e bëja mund? Punoja, kamarjerë, si që... I knaqur ishe? Po, i knaqur shumë, sepse gjithë vendasit e mi punonin në për bujqësine, për vendet ndryshme që ishin më të vështira. Kështë ishe në regull pakët? Unë ishe në regull, s'pa ku e kisha më nëzet, më ngrafë. Nga nga tjetër ishte edhe një mundësi që të futi, që të bëshe, që të mereshe me sipërmarrje, bëjo? Po, jo, me sipërmarrje kam filluar më vonë, sepse pasi mbarova shkollën në hotelleris, doli një konkurs në Torino dhe kërkohej një drejtor i një strukture. Ti shkollën e bërë italisht? E bëra frëngjisht e bëra në Zvicër, sepse unë frëngjisht kisha në shkollë të mesme në Prishtinë. A, kështu që kishe një uri gjuhës. Po. Edhe me atë diplomë të hotelleris Zvicrës unë u pranova në një punë shumë të me renomej në një vend shumë të rëndësishëm Torino, në pjesën e bibliotekës Kavurit, e cila u shëndrua restoran elitar dhe fillova të punoj si drejtor. Drejtor direkt nga shkolla? Po, nga shkolla hotel. Si shpjegohet? Po, sepse unë kisha bërë 3 vite përvojë pune në Zvicër dhe kisha mbaruar, unë bëra gjithsej 7 vite në Zvicër qëndrem. Po? Po, pas asaj kohë, domethënë. Dhe shkove direkt drejtor në një nga projektet më të mëdha të Torinos. Të Torinos, sakt. Po, edhe? Dhe pas një viti, pak pas 2 muajve, musafirin e parë kisha ish presidentin e Bashkimit Sovjetik Gorbaçov, i cili Mihail Gorbaçov. Po, Mihail Gorbaçov. Por nuk ishte i vetmi, domethënë për 4 vite sa kam qëndruar, kam takuar të gjitha personalitetet e asaj kohë të shteteve të ndryshme që vinin në Itali. Pra Befa Zugjeda në qendrën e vëmendjes të, po themi, të një lloj elite edhe politike edhe biznesi. Edhe ekonomike, sakt. Po edhe Avokat Danieli vinte? E administratori i tij ishte musafiri jon i përditshëm atë. Administratori i Danieli. Po edhe? Edhe kështu domethënë fillova me kuptu se ajo që kisha menduar unë se Jugoslavia është zotin tokë nuk ishte, dhe... Ndërkohë, Jugoslavia filloj dhe dizintegrimin. Filloj të destabilizohet, po, gradualisht, do herë më shumë, dhe vazhdova për punuar pas 5 viteve ajo kompani të shit, do me thonë, si biznes, dhe unë si profesionist... Po, ndërkohë, 5 vjetë punove si drejtusi e të projekte. Po, kam pasur mbi 10 artikuj në për gazetën Panorama dhe në për gjitha gazetet italiste soj kohë, do me thonë, për performansën që kom tre patur aty. Po, projekte. Po, pasaj kur unë mbyll projekti, që farë bëre? Unë vazhdova duke dhonë këshilla strukturave treja që hapeshin në përbot, në fush, hotelleri, në për... Konsulting, do me thonë. Po, konsulting, po. Qëfar konsultoje, për hapje hotelesh apo restorantesh? Për hapje hotelesh, po, ato jenë bashkë, do me thonë, edhe aspekti i shërbimit edhe aspekti i fjetjes, janë të lidhura, do me thonë. Edhe, ku shkove, ku punove? Kam punuar në Turqi, kam punuar në Kuwait, kam punuar në Dubai, kam punuar në Odesa. Turqi, Kuwait, Dubai, Odesa, do me thënë gati-gati një bëgjë udhëtari botës po, për... Po, deri sa shpërtheu lufta tek ne, po shpërtheu lufta në Kosovë dhe në Lugin, në Preshev, po, kam qenë në vendindje, jam marrë aty me ato çfarë kam menduar se duhet bëj, dhe kur kam mbaruar kjo, unë kam vazhduar dhe një pjesë me këtë profesion dhe jam kthyer definitivisht në Venedik, me që fëmia rriteshin. Po, çfarë kthehesh në Venedik? E pra sepse numrat ishin ata që... Pra bërë një studim të vënde, kush ishin alternativat e tjera? Po, alternativa ishte Gjeneva, por Gjeneva ishte humbi primatin e diplomacisë sepse u spostu në Bruxelles, do me thonë, filloj, dhe filloj, kishte një rënje. Pra nuk kishe frekuentimin e bashkë? Jo, nuk ishte. Pra kishe Gjenevën, Venecian, kisha Venecian edhe kisha Shtetit e Bashkura, por për nga distanca, do me thonë, ishte alternativa treta, jo. Por Zvicrën e doja me që kisha kalu një pjesë tjetës, për qente shumë, por për profesionin që doja të ushtroja, nuk më rezulton të... Dhe erdhe në Venecia, qëfar nisë të bëjmë Venecia? Venecia kam filluar si drejtor në këte strukturën që fillon prej këtu deri të kur atje. Drejtor? Po. Që këtu? Këtu, këtu kam qenë drejtor për 5 vite. Të kjo zonë këtu? Në këte objekt, këtu objekte... Dhe këtu objekt këtu? Ka 86 doma si për hotel 4 yje dhe ka këtu... 86 doma dhe gjithë ambjente dhe shërbimeve. Këto edhe kjo këtu, për bashkë. Edhe këto, dhe këtu e nise... Këtu kam punu si drejtor deri në vitin 2011. Po? Në 2011 kam ndorzu Qelsa dhe kam hapë restoran në partimin. Sa restorante ke tani? 12.
Pa sa ke? 12. Janë 2 këtu edhe 12 restorante në Venecia. Po. 12 restorante në Venecia. Po, edhe në vitin 2017 jam kthyer dhe kam blerë këtë që shohim këtu, por e ke ble? Po. Është prona jote tash? Është prona jona, po janë edhe ato dyja përballë. Cilat dhe do? Edhe ato dyja përballë. Po. Ke parasysh që ndodhemi në një nga pikat ndoshta më popullore të Venecias dhe më popullore të botës. Morem po. Ke ble këto, ke ble ato, nuk janë shumë? Po, to janë çështje që vetë financohen sepse janë sa orë ditë punojnë. Rendimenti është i lartë këtu dhe mund të son vetë financimin e tyre. Sa orë ditë? Orë nuk i numrojmë ne. Nuk numrojmë. Jemi 24 orë hapur. 24 orë. 365 ditë në vit, nuk mbyllim asnjëherë. 24 orë hapur. Këto dyja këtu punojnë, mund të punojnë 24 orë, ne mbyllim 4-5 orë për të për mirëbajtje, për çështje.